Shqipëria do të mund të çelë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian vetëm nëse miraton reformën në drejtësi. Përfaqësuese e Brukselit në Tiranë, Romana Vllautin, thekson se tani është koha kur politikanët shqiptar të shprehen me vot pro reformës në drejtësi, pasi siç tha, nuk është vetëm kërkesë e BE-s, por edhe nevojë vetë shqiptarëve. It is very clear that today Albania Shqiptarët duhet të përjetojnë një ndryshim në sistemin e drejtësisë. Ne jemi të ndërgjegjshëm se kjo reformë duhet të bëhet tani. Kjo nuk do të thotë se duhet të përqendrohemi te reforma dhe mos bëjmë gjë tjetër. Nuk është e lehtë për askënd dhe nuk duhet të jetë në fakt. Duhet të jetë një ndryshim i thellë. Komisioni Evropian mendon se Shqipëria po ecën përpara dhe nuk ka kthim pas. Ne jemi të lumtur që Shqipëria nuk duhet të ndalojë. Kjo është inkurajuese. Një hap i madh është para nesh. Duhet të marrim frym thellë dhe duhet të arrijmë në nivelin tjetër që është më kërkues. Në deklaratën gjatë konventës për integrim, ambasadorja Vllautin tha se procesi i integrimit nuk është thjesht ushtrim, por ndryshim jetësor për secilin shqiptar. Vendet antare kanë nevojë për Shqipërinë që ajo të provojë jo me fjalë, por me reforma kërkesat që janë të rëndësishme për në Bashkimin Evropian. Ne kemi nevojë të shohim politika të shëndetshme dhe të frytshme. Politikat janë për një cilësi më të mirë jete. Ne diskutojmë sot si të modelojmë jetën e qytetarëve shqiptar, si të bëjmë zgjedhje për çdo qytetar. Ne jemi këtu për qytetarët. Partnerët ndërkombëtar nuk janë mjaftuar vetëm me apele drejtuar klasës politike shqiptare për miratimin e reformës në drejtësi. Para pak javësh ata shkuan edhe më tej, kur morën pjesë në mbledhjet e grupeve parlamentare të tre partive kryesore. U nënvizuan domosdoshmërinë për reformën si e vetmja mënyrë që Shqipëria të ecë përpara në procesin e integrimit.